Ndonë se ishin para par shumë pika të rendit e ditës në seancën e par plenare pozit e opozit deri në orët e mbrëmjes. Diskutuan e kritikuan rreth raportit të Komisionit Evropian për Kosovën. Gjatë kësaj periude, raportit dëshmon rritje të rëndësishme legislative të kriteret politike, të zbatimi masave e progres në ato ekonomike. Ky raport të adreson progresin që Kosova e ka bërë në shumë fusha, sidomos në ato që kanë të bëjnë me ekonomin, tregun e lirë dhe për afrimin me standardet e BE-s. Por deputetët e partive opozitare kanë mendime ndryshe. Ata kanë kritikuar qeverin se raporti ka shënuar regres duke nxjerr vendin dobët në të gjitha fushat. Na sot po flasim për raportin e progresit. S'ki nevojë më referu as bankës botërore, as shifrave tjera. Pra mos rani, mos u bëni kasht pasip, kasht paftyr. Gjendja jonë është edhe më e rëndë se ajo që është pasqyruar në këtë raport. Kjo për faktin se kemi masa nga Bashkimi Evropian për Kosovën. Vlerësimi që Bashkimi Evropian ja ka jap Kosovës për këtë vit qeverisë Kurti është vlerësimi më i dobët, vlerësimi më i ashpër, me fjalët më të rrepta që ndonjëherë një qeveri e Kosovës e ka marrë. Pas këtij debati, deputetët kanë vazhduar me seancën e dytë.